Rama, kur Bejena bëri deklarat dashurie, ata u marosën, të dënuar të përpëlite në zjarin e urejtjes. Sa më shumë Shqipria forcon trupin e saj të brisht, aq më shumë ata që e penguan, shfrytzuan, dërmuan për vitet të tëra, dëshpërojnë dhe lëshojnë gjuhën jashtë kontrolit. Tamam kur Shqipris ju bëj një deklarat dashurie, politike dashurie, publike, nga Beja dhe bota mbar në 17 shkurt ata u marosën. Është ky qëndrimi i kryeministrit Edi Rama përballë deklaratave të presidentit Ilir Meta, i cili ka thirrur popullin të dalë në bulevard në 2 mars, si thot ai, për të shpartalluar grushtin e shtetit. Me këtë qëndrim Rama me një gurë vret dy zogj, pasi duket se godet dhe opozitën pas shigjetimeve të bëra për konferencën e donatorëve dhe transparencën e kërkuar për fondet. Por kreu i qeverisë kërkon që të mos hum kohë ta, duke thënë se janë të dënuar të përpoliten në zjarrin e urrejtjes së tyre dhe të çirren gjithnjë më fort kundër nesh. Shqipëria i ka lënë pas dhe kërkon nga ne ta çojmë përpara duke forcuar çdo ditë përmes reformave dhe punëve që s'u bën kur në kohën e tyre të shkuar. Thot Rama, presidenti Meta i ka ftuar qytetarët pas ditën e 2 marsit në bulevardin Dëshmorët e Kombit, duke u dhënë fjalën se shumë shpejt fal popullit shqiptar do të ketë vetëm një institucion që është në mbrojtje të kushtetutës, por gjithë institucionet që janë në bulevardin Dëshmorët e Kombit do i kthehen popullit shqiptar. Në këtë datë kreu i shtetit ka paralajmëruar se do të firmos dekretin e parë për shpartallimin e grushtit të shtetit.